Banorët e dëmtuar nga përmbytje do të dëmshpërblehen jo vetëm në ushqime, por edhe për krerët e bagtive të humbura. Të premtim ka bërë zëvendës kryeministri Niko Peleshi gjatë një vizite në fshatin Darzez. Peleshi u takua me banorët e zonës dhe u njoh me problemet e tyre. Do rikuperohet tani në mënyrë të shpejtë. Krerët e humbura aty ku ka krerë të humbura, se këtu në këtë fshat nuk ka shumë krerë, më sa më tha, por edhe prodhimet dhe infrastrukturën prodhuese janë ndërtuar shumë sera, do t'i rikthejmë serat të gjitha në mënyrë që të filloj dhe të vijoj normalisht prodhimi. Numri 2 i qeverisë premtoi gjithashtu se do të merren masat për parandalimin e përmbytjeve të tilla në të ardhmen. Bashkë me zëvendës kryeministrin, në këtë zonë ishin edhe ambasadorë të Bashkimit Evropian në Tiranë.